Sot, në datën 29 dhjetor të vitit 2025, nga studiot e Paper Radio në Tiranë, do të flasim për dhuratat. Sigurisht që rrugës teksa po vija për radio shikoj shumë njerëz që nxitonin nëpër dyqane të zgjedhin dhuratat për njerëzit e tyre të rëndësishëm. Sigurisht shpërndarja e dhuratave në Tiranë të paktën ka filluar ka mbi 10 ditë që para Krishtlindjeve. Dhe më ngasmoi shumë ideja të kuptoja çfarë ndodh me ne kur bëjmë dhurata. Pse është kaq e rëndësishme të bëjmë dhurata? Çfarë duam të themi kur bëjmë dhurata? Sa shumë trëmbemi nëse po blejmë, po bëjmë dhuratën e duhur për njerëzit e duhur? Si përzgjedhim njerëzit ne kur bëjmë dhurata? Sa njerëz lëm pa dhurata? Çfarë përfaqëson dhurata për ne? Sigurisht që dhurata është një lloj marrëdhënie që ne kemi me tjetrin, me veten. Me mënyrën se si duam të na shohin, me mënyrën se si duam të shihemi dhe nga vetë sytë tanë. Sigurisht që ka disa dhurata që janë të lodhshme kur bëhen, sepse bëhen në formë detyrimesh. Dhe ka disa dhurata që janë burojnë, thjesht i ndjen dhe i bën. E vërteta është që këto dhuratat e dyta, për cilat do ndalem të flas pak më vonë, nuk kanë nevojë për periudhën e festave. Kështu që kjo periudha e festave, përveç vetmisë së dhjetorit, ka edhe stresin e shtuar të shpenzimeve. Shpenzimeve që njerëzit mendojnë për të bërë dhurata, njerëzit që u kanë një borxh ose duhet të ruajnë një marrëdhënie. Dhurata na streson përveç termave financiare që sigurisht nuk janë pak në ditët e sotme. Edhe sepse ka një lloj frike se mos zbulohet diçka për disa marrëdhënie që ndoshta këtë vit kalendarik janë dobësuar, disa janë fikur, disa marrëdhënie të reja kanë hyrë, disa njerëz të vjetër i zgjohen. E gjithkush ka rëndësinë e vet. Sigurisht që secili nga ne, në fund të vitit, kur shikojmë dhuratat që kemi bërë, ka edhe njerëz që na mungojnë, nuk u bëjmë dot në dhuratat që do donim. Kjo është arsye pse shumë njerëz në datën 31 dhjetor nxitojnë të shkojnë nëpër varreza. Mbaj mend njërë gjyshen time, e cila më kërkoi ta shoqëroja në varrezat takonte të bijën. Dhe për mua ka qenë një sken shumë prekse ku dhurata që ai bëri të bijës ishte që nxori nga çanta 2 mandarina dhe disa bajame dhe ja la aty. Dhuratat flasin shumë. Tregojnë kush jemi, tregojnë ç'lloj marrëdhëniesh kemi. Ky fund viti nuk është thjesht një datë, është pasqyrë. Është pasqyrë për të bërë një bilanc të marrëdhënieve që kemi pasur këtë vit. Disa dhurata ne i bëjmë për të thënë, për ta ruajtur një marrëdhënie, për të thënë unë jam ende këtu. Ti ke ende rëndësi për mua. Ose të paktën unë kam nevojë të besoj që ti ke ende rëndësi për mua. Ato dhurata që burojnë, sigurisht ato dhurata që nuk presin datën 31 dhjetor apo 25 dhjetor për të hapur, janë dhurata që nuk kanë nevojë për data. Ndërsa dhuratat e tjera, këto që bëhen në fund të vitit, janë një kështu sistem rregullator i performancave tona sociale. Ua bëjmë kolegëve, miqve, shefave, drejtorëve. Disa thjesht për respekt,
Disa dhurata bëhen që të mbulojmë një boshllëk që lë mungesa e komunikimit ose më saktë mungesa e kohës me njerëzit. Besoj që dhe ti e ndjen që pak kohë u jep njerëzve që të duan, që janë të rëndësishëm për ty. U a jep pak jo sepse nuk do, por sepse është e pamundur në ditët e sotme të kesh kohën që ke nevojë në dispozicion për të rritur, për të punuar, për të ruajtur marrëdhëniet, për të çlodhur, për të kujdesur për trupin, për të udhëtuar, për të vizituar njerëzit e rëndësishëm. Disa dhurata përpiqen të mbulojnë disa dobësi në marrëdhëniet tona. Përpiqen të thonë diçka gjëra që nuk u thanë gjatë vitit, fjalë që u menduan por nuk u thanë, kohë që u dëshirua të kalohej me tjetrin por nuk u bë, ndjenja që u menduan të thuhen më vonë por nuk u thanë. Sigurisht nuk ka asgjë të keqe këtu, sepse njeriu nuk duron vetëm kur është i qetë dhe kur dhuratat burojnë. Duron edhe kur ndihet i pasigurt, kur ka frikë se mund të humbas njerëz të rëndësishëm. Kur ka nevojë të thotë vetes që, hey, unë kam njerëz në jetë. Sa ajo lista e njerëzve që bëjmë dhuratë, duket sikur na jep ndjesinë që si jam vetëm. Natyrisht në këtë emision nuk do gjykojmë dhuratat, as nuk do t'i përkthejmë më romantike se që janë. Është më shumë për të kuptuar se si i duam në njerëzit, si kemi mësuar ne të ruajmë marrëdhëniet me njerëzit. A është dhurata akt dashurie apo frike, borxhi? Nëse do ta shihnim dhuratën vetëm si objekt, sigurisht që nuk kishte shumë për të thënë, por sot dhurata nuk kuptohet më nga ajo që është, por nga mënyrën se si ndikon në një marrëdhënie. Dhurata sigurisht që është komercializuar pafund. Nuk shihet më si akt ndjenje gjithmonë, por një akt rregullues. Një mënyrë për të ruajtur disa marrëdhënie, sidomos kur ato janë të paqëndrueshme, ose kur koha është e fragmentarizuar dhe prania e tjetrit apo e jotja në atë marrëdhënie është e kushtëzuar nga shumë faktorë. Ne nuk dhurojmë vetëm sepse duam të dhurojmë. Jam e bindur që dhe ti në këtë fund vit ke nxituar të bësh dhurata që s'të kanë ardhur nga qenia jote, ka ardhur nga një detyrim social. Bëjmë dhurata dhe sepse duam të ruajmë një ekuilibër, të ulim tensione, të rikonfirmojmë role të caktuar në jetën e njerëzve. Ndoshta të riparojmë diçka që ka filluar të krisat në një marrëdhënie. Në këtë kuptim dhuratat janë një përpjekje për të thënë që ti je njeri i rëndësishëm në jetën time. Nuk ka rëndësi trajta as forma, po je i rëndësishëm. Megjithatë dhuratat më të bukura janë ato që bëhen pa data. Janë ato që kanë një kuptim të fortë për ty që e bën, por edhe për atë që e merr. Dhuratat që burojnë nuk lindin nga frika se mos humbas dikë, as nga ndonjë detyrim specifik, padyshim as nga një datë kalendarike. Dhuratat që burojnë nuk kërkon domosdoshmërisht një dhuratë mbrapsht. Njerëzit që i bëjnë këto dhurata pikërisht sepse u buron, vjen nga një ndjesie e brendshme që marrëdhënia është e rëndësishme dhe unë të kam pasur në mendje, të kam në mendje. Këto janë kryesisht dhurata spontane, nuk ka rëndësi çmimi. Shpesh mund të jenë dhurata që janë të vogla, po janë të goditura. I shkojnë aty në shpirt tjetrit. Janë dhurata që nuk ka nevojë të shpjegohen. Ke parasysh, ke marrë ndonjëherë një dhuratë që as nuk e ke pritur. Me shprehjen thjesht e pash, më thiri sepse më solli në mendje ty.
ose një libër që ti ke kërkuar prej kohësh dhe e di që është shumë i rëndësishëm. Pra janë këto detajet e vogla që flasin për prani reale në jetën e njerëzve. Këto dhurata tregojnë se kjo marrëdhënie është e sigurt, se ai njeri është i rëndësishëm, se nuk ka frikë nga braktisja, se nuk ka frikë se tjetri do humbas diku në këtë dinamikën e jetës së tmerrshme kapitaliste. Po ti kur ke bërë një herë një dhuratë që nuk e ke menduar gjatë fare? Një dhuratë e bukur është një letër e shkruar me shkrim dore. Një dhuratë e bukur është kur thua më fal. Ose kur fal dikë. Megjithatë, sot do të flasim për dhurata që lindin si borxhe, në ato hapat e nxituar në të ftohtin e Tiranës, me fytyrat ekstremisht të ngrysura, dhe me siguri në mendje duke bërë llogari, edhe sa para të tjera duhet të shpenzoj. Këto janë dhuratat që i bëjmë për detyrim. Të dyja janë të rëndësishme, të dyja janë të nevojshme. Por për mua është e rëndësishme që ti të kuptosh nga buron nevoja jote për të dhuruar. Nga ty, apo nga frika e humbjes së një marrëdhënie. Hajde, kam përshtypjen kemi këngën Amore che vieni, amore che vai? Ty që je në makinë duke ngar makinën. Jemi duke folur për dhuratat. Rëndësinë e tyre, po mbi gjitha rëndësinë e atyre që i bëjnë dhuratat. Dhurata në teori duhet të jetë gëzim. Sidomos ajo që buron bëhet me gëzim, bëhet me dritë. Ka një buzëqeshje të brendshme të njeriut që e bën sepse e bën për atë që e njeh mirë. E di çfarë i pëlqen, i di shihet, i di çfarë i mungon. Ka arritur ta dëgjoj me vëmendje çfarë nevoje ka. Nuk është e nevojshme të pyesim çfarë do dhuratë për vit të ri. Është gati e bezdisshme si pyetje dhe sigurisht që përgjigjja vjen ju faleminderit nuk dua gjë. Por nëse dikush të ka dëgjuar, të ka parë, të ka kuptuar, e ka kuptuar në rreshta atë që ti do doje të kishe dhuratë. Dhe pikërisht sepse ne nuk kemi kohë gjithmonë të dëgjojmë njerëzit siç duhen dëgjuar apo për ti shikuar se çka nevojë të jenë të shikuar. Shkojmë dhe bëjmë dhurata të përgjithshme, dhurata që janë gjithmonë në anën e sigurt. Dhurata që thonë dhe nuk thonë. Shpeshherë tani në fund viti marrim dhurata që nuk kanë asnjë domethënie personale. Është thjesht një dhuratë që sigurisht është bërë në grup. Megjithatë, dhuratat që bëhen të detyruara kanë një lloj ankthi, pavarësisht se i bëjmë jo nga që na buron, por sepse janë ca detyrime sociale. Pyetja genuine, naive, a do i pëlqej, ngre krye tek tukë dhe thot, po, sikur mos i pëlqej. Ose kur do gjej kohën t'i blej, ato ke mundësi financiare t'i blej, se mos turprohem, mos nuk është e shtrenjtë sa duhet për nderin që më ka bërë, për rolin që ka në jetën time. Pse mos ndoshta nuk ka fare nevojë për këtë. Dhe këto janë pyetje që e stresojnë njeriu kur bën dhurata të detyruara, siç ato që bëhen tani në fund vitit. Jo të gjitha dhuratat janë akt dashurie, janë provë e një lloj afërsie fizike, profesionale, kolegësh. Është provë vlerës që unë kam si njeri në atë marrëdhënie. Ndaj dhuratat e fund vitit kthehen në performanca sociale. Ne nuk mendojmë më për tjetrin, por si do shihemi ne përmes dhuratës. Dhurata gati bëhet kështu si një pasqyrë rrezikshme. Nëse është shumë e vogël, s'ke menduar sa duhet, nuk i ke dhënë kohën sa që meritonte. Nëse është shumë e madhe, e ke egzageruar pak, e ke tepruar. Çfarë përpiqesh të marrësh mbrapsht nga unë? Ndaj këto dhuratat stresojnë shumë.
Sepse ka dhe një kleçk tjetër psikologjike që këto dhurata të ekspozojnë, të zbulojnë sa mirë e njeh tjetrin, sa kohë i ke kushtuar dhuratës për tjetrin, ndaj dhe shkojmë blim gjëra të përgjithshme, vera, panetone, shporta. Një dhuratë kur në thonjza quhet dhuratë e gabuar, që i ke rënë shkurt, nuk flet në vetvete për atë që ti dhuron, po flet për rolin e marrëdhënies, për distancën që kemi tjetrin, për faktin që nuk e ke dëgjuar sa duhet, nuk e ke vënë re sa duhet, nuk e ke kuptuar sa duhet, për faktin që nuk je i pranishëm në jetën e tjetrit apo tjetrës aq si do doje. Dhe kjo sigurisht që të dhëmb, sepse të gjithë ne jemi ballafaqjuar me këtë stres, siklet, me mesazhe të thëna dhe të pathëna, përmes dhuratave, po edhe përmes mungesës së dhuratave. Dhuratat neutrale nuk e ulin ankthin, thjesht e shtyjnë atë në një moment të caktuar, sepse pikërisht dhuratat neutrale nuk thon asgjë për marrëdhënien. Është thjesht një, ke parasysh një tik që vihet në listën e njerëzve kur e ke bërë në fillim të dhjetorit, cilët janë njerëzit që duhet të dhuroj. Kemi dhe frikë nga gjykimi social, për fat keq gjykimit social nuk i shpëtojmë dot. Sepse dhuratën nuk e bëjmë për vete, e bëjmë kryesisht për tjetrin. Si na sheh familja, si na gjykon rrethi social. Krahasimi i heshtur çfarë i bleve, o sa pas ke harxuar, unë s'kisha këtë mundësi tani. Në çdo rrethan, dhurata dhe para se ta blesh, edhe kur e dorëzon, shoqërohet me një lloj ankthi dhe stresi. Këtu nuk po flas fare për stresin e llogarive bankare. Pra kur jepet një dhuratë individit, duket sikur i ka ngelur një audiencë imagjinare që përpiqet ai të gjejë arsyet pse duhet vlerësuar ose parë si neutrale kjo dhuratë. Dhe kjo është ajo që na lodh tek dhuratat. Na lodh sepse përpiqemi të mbulojmë boshllëqet e marrëdhënies, lodhin që kemi nga jeta, lodhin që kemi nga pamundësia për të qenë me njerëzit siç do donim të ishte. Na lodh kur marrim dhurata, sepse shgënjehemi prej tyre. Sigurisht që ka edhe surpriza, po. Bërja e dhuratave na kujton marrëdhëniet që nuk janë mbajtur, ruajtur, ushqyer si duhet, bisedat që nuk i kemi bërë, kohë që i kemi thënë vetes në një moment tjetër do e marr në telefon ta pyesje, ose t'i bëj një dhuratë kur e kam ndier në atë moment, thjesht nuk kam pasur kohë ta bëj. Pra dhuratat zhgënjejnë jo se objekti është i gabuar, po sepse flet për mungesat të theksuara në atë marrëdhënie. Dhe pavarësisht se i mbështjellim me mbështjellse të bukur dhe me fjongo të kuqe sipër, mungesa e tjetrit, mungesa e vërtet e imja jote në këtë marrëdhënie është ulëritse. Ndoshta për këtë arsye dhuratat nuk na gëzojnë gjithmonë. Sepse e dim që ndonjëherë është një borxh. Nëse merr një dhuratë duhet ta japësh mbrapsh një të tillë tjetër. Ndërkohë unë përmenda pak më parë në pjesën e parë të emisionit që e para jo gjithë njerëzit kanë fuqi të bëjnë dhurata. Mund të duan shumë, por nuk kanë fuqi. Dhe ndihen kaq të varfër, të pamundur, të zemëruar për padrejtësitë e kësaj bote. Për shumë përfituroni një nën të vetme që punon shumë, por paguhet pak. Dhe nuk ka shumë mundësi t'i bëjë dhurata fëmijëve të saj. Të paktën jo ato që do donte, dhe kjo periudha e krishtlindjeve dhe e vitit të ri të vënë në këtë presionin e madh që fëmijëve duhet të bësh dhurata. Dhe sigurisht që nuk ka asgjë të gabuar të bësh fëmijëve dhurata. Ata gëzohen, dhe është padyshim fantastike, po. Kur kjo nën, ky baba shkojnë në sakrifica, dhurata e humbet kuptimin dhe shton vetëm stresin.
Ka njerëz që jo vetëm që nuk bëjnë do dhurata, por as nuk marrin dhurata. Këta janë njerëzit që janë vetëm, edhe kur nuk janë vetëm. Jetojmë në një moment krize shumë të madhe, jo vetëm financiare, ekonomike, emocionale, intelektuale, sepse për shumë nga ne dhuratat janë thjesht një llogari e kujdesshme, çfarë mund të bëj pa rrezikuar veten. Kështu që në këtë pikpamje dhuratat kanë një lloj pushteti. Ka status, bëj dhurata, marr dhurata. Po ka shumë nga ata që po dëgjojnë tani që nuk e kanë luksin as të bëjnë, po as të marrin dhurata. Për ata që bëjnë, përpiqen, heqin nga vetja, sforcohen shumë. Sidomos ata njerëz që ndihen në borxh ndaj disa njerëzve që i ka fut në punë, që i ka mbështetur në një moment caktuar. Dhe përpiqen t'ja u shpërblejnë, thonë, se ndoshta është shumë. Ka njerëz që janë shumë të rëndësishëm për ne dhe ne u bëjmë dhurata, siç është familja, puna, miqt. Ka dhe njerëz që nuk janë të rëndësishëm, po futen në rrjetin e detyrimeve dhe u bëjmë dhurata. Ndërkohë ka njerëz për cilët një dhuratë nuk është një gjë e prekshme, po është një nevojë drejt për drejt. Sigurisht që ka njerëz që jetojnë vetëm, gjyshe, halla, xhaxhallar, teza apo daja, që jetojnë vetëm. Dhe ata nuk ka nevojë për një dhuratë. Ata ka nevojë për një njeri që i hyn në shtëpi. Për kohë, për bisedë, për prani. Nëse u bën një dhuratë, ata do harrojnë shumë shpejt dhuratën, por nëse u bën një vizitë, ata do flasin gjatë për të, do mendojnë gjatë për të, sepse kjo është me shumë kuptim për ta. Janë ata fëmijët që jetojnë në rrugë, që shikojnë nga përse largu, prindrit me makina, me çanta dhuratash, fëmijët që nxitojnë, duke folur, duke bërtitur që po unë çfarë dhurata do marr, po nëna çfarë dhurata do më bëj. Sigurisht që ka ca njerëz që kanë fat dhe e kanë mundësinë. Dhe janë ata fëmijët e rrugës që lypin, që shesin trëndafila në për restorante, që ata nuk marrin dhurata. Dhe unë do them atë që kam thënë dikur në një emision. Sigurisht që edhe ata kanë nevojë për dhurata, po ti nuk je i detyruar të dhurosh gjë. Ama mund të tregosh pak respekt, duke i parë në sy. Dhe ndoshta nëse ke diçka aty që mundi dhe tepër në jetën tënde, mund t'u adhurosh atë. Po mbi gjitha të trajtuarit me respekt, kjo është gjë më e rëndësishme. Në rrugët e Tiranës, po jo vetëm, sheh shumë nga këta njerëz që nuk kanë më fuqi as të kenë zili, njerëzit që kanë çanta dhuratash në përduar. Dhuratat më të rëndësishme nuk lidhen me pushtetin, lidhen me praninë tënde pranë këtyre njerëzve, me faktin që ti u jep kohë nga koha jote këtyre njerëzve, me faktin që ti i sheh në sy këta njerëz. Këto janë dhuratat më të rëndësishme. E megjithatë, shumë nga ne i shmangin këto dhurata. Jo sepse jemi njerëz të këqinj, por sepse në këto takime përballemi me diçka që nuk kemi gati ta shohim. Në disa raste me plakjen, në disa raste me vetmin, në disa raste me varfërin. Ndërkohë që për ne jeta është kaq intensive.
duhet të ekonomizojmë gjithë shka. Shto dhe faktin që në marrëdhëniet tona të përditshme dhurata ka gjithmonë një logjik kthimi. Pra bëj dhuratë dhe në mos në këtë moment, në një moment tjetër e pres mbrapsht. Në mos këtë vit, vitin tjetër. Ndërsa këto lloj dhuratash që lidhen me praninë e tjetrit, me praninë tënde në jetën time, me praninë time në jetën tënde. Këto nuk kanë çmim, këto kanë vetëm kujtime. Dhe në fund tani, datë 29 dhjetor, nëse kthen kokën nga ky vit, çfarë ke më shumë në mendje? Kujtimet të bukura, të hidhura, të ëmbla, të kripura, apo dhuratat? Cila është pasuria jote e vërtet? Në këtë moment unë do doja që të dëgjonim Sorry seems to be the hardest word. Rikthehemi në emisionin Fije Jeta. Po flasim për dhuratat, simbolikën e tyre, stresin që na japin. Pse dhuratat më të vështira janë ato që lidhen me praninë tënde në jetën e njeriu të rëndësishëm. Dhe pse fakti që ne nxitojmë të bëjmë dhurata në zona ku ndihemi shumë të sigurt emocionalisht, ku dhurata në thonjza funksionon, jemi të mbrojtur. Sigurisht që ky nuk është emision për të gjykuar, as për të bërë dikë të ndihet në faj. Të paktën të kuptojmë. Të kuptojmë që koha, prania është dhurata më e madhe. Pjesa tjetër është e rëndësishme, njerëzore, por komerciale. Të pyes, të ka ndodhur ndonjëherë të zhgënjehesh nga dhuratat që ke marrë? Ose të zhgënjehesh kur ke bërë një dhuratë, cilën e ke menduar gjatë, dhe reagimi i tjetrit nuk ka qenë as pak ashtu siç ti prisje? Po, jam e bindur që ke histori të tilla. Të gjithë ne e dim përvojën e zhgënjimit nga një dhuratë e marrë ose nga një dhuratë e bërë. Sigurisht që kur marrim një dhuratë dhe zhgënjehemi, e minimizojmë shumë duke thënë nuk ka rëndësi, është mendimi që vlen, ishte shumë mirë, faleminderit. Por ndërkohë në trup përjeton një lloj hidhësie që nuk di t'japësh fjalë. Nuk zhgënjehesh nga objekti që merr, por nga mesazhi. Do të thënë dhurata e gabuar nuk të lëndon se nuk të pëlqen. Të lëndon sepse ndihesh e pa vënë re, e pa dukshme, e pa dëgjuar, e pa vëzhguar, e pa kuptuar, e lexuar gabim. Dhe zhgënjimi nga kjo vjen, nga pritshmëria e lartë që dikush të njeh, dhe pikërisht një gest i vogël, një dhuratë, sado e shtrenjtë, flet që nuk të njeh. Dhe kjo prek thellë brenda nesh. Prek sepse kjo nevoja për të parë në mënyrë të vërtet, prej vërteti, është e hershme pa plotësuar. Janë plagë të thella të hershme, të cilat nuk janë shëruar ndonjëherë, dhe këto dhuratat në thonjza të gabuara i hedhin limon edhe krip asaj plage. Kështu që në terma psikologjik, zhgënjimi nga dhuratat është reagim ndaj një mos përputhje që kemi mjedisin me njeriun, me pritshmëritë, me fantazin që kemi në kokë, se si na sheh tjetri, se si na kupton tjetri. Dhe ajo dhuratë bëhet një moment zhgënjimi ku tjetri nuk të njeh siç ti ke menduar ose siç ti ke pasur nevojë të ishe i njohur.
Dhe sigurisht që ka dhe një lloj turpi kur tjetri ose reagimi yt është kriti qartë i dukshëm që nuk të pëlqen dhurata. Turpërohesh sepse kulturalisht e dim që ne nuk mund të jemi mos mirënjohës. Ne duhet të themi faleminderit, si atëre kur ishim të vegjël që kishim pritshmëri të larta për babagjyshin, për babadimrin i thonë në Kosovë, që do na i kishte lexuar mendimet, do na i kishte lexuar ëndrat dhe kur shikonim poshtë pemës gjërat paketuara, ishte një gëzim shumë i madh. Vraponim dhe zhgënjimi ishte jashtëzakonshëm, sepse askush nuk na kishte lexuar mendjen, as dëshirat, as nevojat. Kishim bler atë që kishin gjetur më lirë, ose atë që kishin mundur. E megjithatë atëherë u detyruam të thonim faleminderit. Dhe ende ky lloj detyrimi na përndjek. E keqja nuk është që je mos mirënjohës. Problemi vërtet në këtë moment kur ty nuk të pëlqen, më saktë të zhgënjen dhurata, është fakti që ti as nuk je i lejuar ta shprehësh që po unë jam e zhgënjur nga kjo dhuratë. Duke sikur nuk ke të drejtë të zhgënjesh nga dhuratat, ndërkohë që po si jo ke të drejtë të zhgënjesh nga dhuratat. Sidomos kur këto dhurata vijnë nga njerëz të rëndësishëm. Dhe ato të zhgënjejnë. Ndaj e gëlltisim zhgënjimin, sajojmë një buzëqeshje, një heshtje, dhe pastaj në këtë marrëdhënie fillon një lloj distance që njerëzit nuk japin shumë kuptim, sepse natyrisht gati është turp të flasësh që unë nuk zhgënjeva nga dhurata jote. Dhe këto zhgënjime të vogla fillojnë mblidhen, grumbullohen, kthehen në një ftohje, në një mbyllje, në një ndjesi që e konfirmon për të disatën herë në jetë që nuk vlen të presësh nga tjetri. Ose ti je e paqartë me atë mesazh që u jep njerëzve, ose ke fatin e keq të rrethohesh nga njerëz që nuk din të lexojnë. Dhe ky zhgënjim që vjen nga një dhuratë është prek thelbin tënd ekzistencial. Theksoj, kur zhgënjimi vjen nga njerëzit e rëndësishëm. Është shumë e rëndësishme, si terapiste them këtë, që të flitet për zhgënjimin. Sepse ka nevojë të dëgjohet dhe është ndoshta e vetmja mënyrë që ne të ruajmë një marrëdhënie kur flasim për zhgënjimet tona. Nëse e gëlltisim, kemi filluar të helmojmë veten, po edhe marrëdhënien. Për habi, ka dhe njerëz që nuk presin dhurata nga askush, e sërish zhgënjehen. Zhgënjehen sepse thellë fëmia brenda tyre vazhdon të pres një dhuratë surprizë. Pret nga një njeri një dhuratë që thotë shi sa mirë të kam dëgjuar, shi sa mirë të kam kuptuar. Ka një kategori njerëzish që nuk kërkojnë dhurata. Janë prindrit zakonisht. Kur i pyet çfarë ke nevojë për vit të ri. Sërish të pyetjen e bezdisshme. Dhe ata thonë jo asgjë, i kam gjitha, kurse paraja është e rëndësishme. Edhe tek këta njerëz që nuk presin, kur u blen diçka, dhe ti e di, e ke vënë re që ndonjëherë gabimet më të mëdha e bëhen me njerëz të rëndësishëm. Sepse jo rrallëherë i marrim të mirë qenë. Edhe tek këta njerëz që nuk presin, që janë të rëndësishëm, që nuk është që dhurata do lëkun marrëdhënien. U lexohet buzëqeshja e shtirur, e sajuar, sepse ndoshta dhe ata presin diçka që as vetë se din. Shkënjimi nga dhurata nuk është fundi një marrëdhënie natyrisht, por është sinjal i rëndësishëm për të folur, për të marrë me këtë marrëdhënie.
Ka dhe njerëz që e thonë shumë qartë, të lutem mos më sill dhurata, nuk dua dhurata. Dhe ne mendojmë që këta janë njerëz të mbyllur, të heshtur, modest ndoshta, ose në mendjen tonë ne interpretojmë që se kështu thot, po fakti ka qef dhuratat. Po ndonjëherë refuzimi i dhuratës për ata që e thonë unë nuk dua dhurata është shumë i vërtet. Dhe këta janë njerëz që janë të lodhur nga borxhi emocional, nga ndjesia se nëse pranon një dhuratë, duhet patjetër të bësh një dhuratë. Sepse për ta përvojat nga dhurata nuk ka qenë kurrë një gjë që buron. Ka qenë një pritshmëri sociale dhe i ka vënë një presion që ata nuk kanë dashur të jenë një presion. Ka qenë një lloj instrumenti social i cili ka bezdisur, një formë për të kontrolluar, një mënyrë për të mbajtur në varësi, për të kujtuar që tani më detyrohesh. Dhe jo rrallëherë kemi çiftet që kur ndahen në atë përpjekjen për të lënduar tjetrin, ti e di që përmendin dhuratat. Ndaj këta njerëz që janë të lënduar kaq shumë nga dhuratat, e kanë shumë seriozisht kur thonë, jo, unë nuk dua asnjë dhuratë. Sepse këta njerëz nuk refuzojnë dhuratën në vetvete, por refuzojnë raportin e pushtetit që dhuratat të vendos. Ka dhe një arsye tjetër pse disa njerëz nuk i duan dhuratat, sepse nuk duan të kenë njerëz në jetën e tyre që t'i njohin kaq mirë. Këta janë vetmitarët. Dhe që të marrin një dhuratë që ka goditur në shenjë, i ekspozon ndaj një vulnerabiliteti të cilin nuk janë mësuar ta ekspozojnë. Janë mësuar ta mbajnë të heshtur, të fshehur, të mbyllur në shtëpi. Këta njerëz preken, sikletosen, fshehin turpin, fshehin gëzimin, gjithashtu sepse nuk janë mësuar të duhen në këtë formë. Kështu që për ata që thonë nuk kam nevojë për dhuratë, nuk është që nuk duan marrëdhënien me ty. Është një mënyrë se si ata mbrojnë veten nga një e shkuar, nga lëndime të dikurshme. Janë njerëz që kanë nevojë për një lloj lirie, se duke mos pranuar dhurata ndjehen të lirë për të mos bërë dhurata. Dhe jam e bindur që në këtë periudhë të vitit ka disa njerëz që mund të janë do ishin shumë të gëzuar sikur të ishin të mos kishin detyrimin për të bërë dhurata. Ka edhe një kategori tjetër njerëzish që nuk duan dhurata sepse janë mësuar gjithmonë të japin, nuk din të marrin, nuk din të lejojnë tjetrin të kujdeset po din vetëm të kujdesen për tjetrin. Dhe këta janë njerëzit që bëhen pak të vështirë sepse pasi marrin një dhuratë, kanë një tendencë që të bëjnë disa dhurata rresht si për të kthyer një lloj borxhi që për ta është shumë e rëndësishëm që ti të dish që ata të duan më shumë, ata kujdesen më shumë, ata bëjnë më shumë. Këta janë njerëzit, edhe ata vetmitarët dhe këta që vetëm japin, nuk janë mësuar të marrin. Janë njerëz që janë mësuar, vinë nga marrëdhënie shumë lënduese. Nuk kanë marrë, nuk janë parë siç kanë pasur nevojë të shihen, nuk janë dëgjuar, nuk janë kuptuar dhe përrjedhoi dhuratat që kanë marrë i kanë lënduar. Ata zgjedhin të reagojnë në një nga këto dy forma, ose të refuzojnë dhuratat, ose vetëm të bëjnë dhurata, si një përpjekje dëshpëruar për të mësuar njerëzimin se si bëhen dhurata. Natyrisht nuk do të thotë që din të bëjnë dhurata, po përpjekjen e kanë shumë të fortë. Në këtë moment unë do doja të dëgjoja Carla Brunin, Quelqu'un m'a dit. Vazhdojmë të flasim për dhuratat në këtë moment të këtij episodi. Do doja të ndalesha pak për të kuptuar dhuratën, se çfarë thot dhurata për mënyrën se si ne kemi mësuar të duam. Sepse dhuratat gjithmonë flasin për shijet tona, po flasin për historitë tona emocionale, për mënyrën se si kemi mësuar të ndihemi në një marrëdhënie, si kemi mësuar të japim dashuri, si kemi mësuar të marrim dashuri. Dhe ndonjëherë si kemi mësuar të mos kërkojmë asgjë,
sepse duhet jemi mirënjohës për atë që kemi. Ka njerëz që japin shumë, bëjnë shumë dhurata, jo sepse janë bujar nga natyra, po sepse përpiqen të mbushin një boshllëk të hershëm të tyre, që kanë marrë pak dikur. Ka disa të tjerë që japin pak, sepse përgjatë rritjes kanë mësuar që plotësimi i nevojave nuk është i mundur. Dhe këta njerëz mbyllin syt, mësojnë të duan në heshtje, nuk e shfaqin dashurinë, dhe nuk bëjnë as dhurata të vogla për të thënë dikujt që të dua. Natyrisht ka njerëz që dashurinë e tregojnë përmes përkujdesjeve. Nuk janë dhurata në vetvete, po është përkujdesje. Dhe kur ti i thua që je i lënduar nga fakti që s'ke marrë kurrë një dhuratë prej tij, ose prej saj, përgjigjja vjen që unë bëj kaq shumë për ty. Përpiqem që kësaj shtëpie mos t'i mungoj asgjë. Punoj kaq shumë që kjo shtëpi të funksionojë. Pse ke nevojë për dhurata? Dhe ky njeri që guxon të kërkojë një dhuratë, mëson për të disatën herë në jetë që dhurata është nuk të takon ty, i takon një bote tjetër. Disa kanë tendencë të mos dhurojnë kohë prani, po të dhurojnë vetëm objekte, sepse dikur koha nuk u dha dhe ata nuk dinë se ta japin kohën. Nuk dinë çdo të thotë kujdesesh për tjetrin, ta dëgjosh, ta shikosh, prej vërteti. Dhe dhurata në këtë kuptim është një gjuhë e mësuar që nuk ka të bëjë me spontanitetin, është një gjë e përgjithësuar, është thjesht shkon me turmën. Ne i bëjmë dhuratat ashtu siç kemi mësuar të ne jepet dashuria në familjet tona. Është mënyra se si janë trajtuar marrëdhëniet tona, nevojat tona të para, mënyra se si ne trajtojmë dhuratën, si e bëjmë dhuratën dhe si e marrim dhuratën. Për disa nga ne dashuria ka qenë e zhurmshme. Këta e njerëzit që kur bëjnë dhurata duan që ta filmojnë momentin, të marrin duar trokitje. Për disa të tjerë të heshtur, e bëjnë dhuratën e heshtje, e marrin e heshtje. Disa të tjerë thjesht zhduken, nuk duan të kenë bëjnë fare me dhuratat. Një dhuratë që bëhet nga ankthi tregon për një marrëdhënie të pasigurt. Një dhuratë që bëhet me qetësi flet që marrëdhënia është aty ku duhet jetë. Një dhuratë që kërkon një mirënjohje tregon frikë për atë që e bën, se mos nuk vlerësohet sa duhet nga tjetri. Një dhuratë që nuk kërkon asgjë flet për një vend të rëndësishëm që ti ke në jetën atij njeriu, i qetë, i qëndrueshëm. Ne nuk japim dhurata për të dashur më shumë. Japim që të mos ndjehemi vetëm me mënyrën se si ne dim të duam. Dhe ndoshta kjo është arsyeja pse dhuratat në prekin kaq shumë, sepse nuk janë gjeste të vogla, janë pasqyra. Janë pasqyra të asaj që kemi marrë, të asaj që kemi humbur, dhe të asaj që po përpiqemi të mbajmë ende gjallë. Dhe kjo fjalë më sjell ndërmend Avicii, Wake Me Up. Rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit Fije Jete. Folëm për dhuratat. Dhuratat ndoshta nuk janë as hipokrizi, as prova dashurie. Janë përpjekje njerëzore për të mbajtur marrëdhënie në një botë që është kaq intensive dhe kaq kërkuese, ku të jesh me tjetrin është shumë e vështirë dhe fjalët jo gjithmonë vijnë atëherë kur duhet, ku duhet, me njeriu që duhet. Dhe jam e bindur që secili nga ne ka ndjesi faj për njerëz të rëndësishëm të cilët mund të jenë lënë pak pas dore. Në atë momentin kur i heqim atë letrën mbështjellëse dhuratës, çmimin, justifikimin, momentit,
çfarë mbetet si kujtim nga ajo dhuratë në mendjen e atij që e adhurova, po në mendjen tënde që e bëra. Pra, çfarë ndjeu? Kjo është ndoshta pyetja më e rëndësishme kur ne bëjmë dhurata. Në terapi, njerëzit kurrë nuk përmendin dhuratat që kanë marrë. Flasin për momentet kur janë ndjerë të parë, të mbajtur mend, kur janë marrë seriozisht. Dhurata më e vlerësuar nuk është objekti. Është njeriu. Është njeriu që është aty me ty. Është koha e dhënë pa ngut, pa vrapin që duhet hiki. Është një moment kur ti je aty i vërtet dhe tjetri është aty pa që i vërtet. Shumë njerëz mbajnë mend jo çfarë ju dha dhuratë, por sa u lexua nga një njeri që mori dhuratë. Natyrisht në këtë fund viti, bërja e dhuratave është një stres më pak, një përgjegjësi më pak. Kur ndërkohë, ndoshta secili nga ne mund të ketë nevojë që të bëj disa dhurata në një formë tjetër. Të falësh dikë, të thuash më fal, të japësh kohë dikujt, pa nxituar të japësh këshilla apo zgjidhje problemeve, sepse shumë njerëz nuk kanë nevojë të gjejnë zgjidhje për problemet, kanë nevojë thjesht të jenë të dëgjuar. Këto janë dhuratat që krijojnë kujtime. Dikush mbajnë mend vetëm ndjesinë, jo dhuratën. Dhuratat nuk duhet të të fusin në borxh, nuk duhet të të mbajnë të varur, nuk duhet të të kujtojnë që ti detyrohesh dikujt. Ndoshta këto dhurata janë vështira të pranohen. Ndërsa dhuratat e tjera që kanë bëjmë me marrëdhënie njerëzore, këto janë dhuratat më të vështira për të bërë. Sepse nuk duken, por ndihen, nuk postohen në rrjetet sociale, nuk duart trokiten. Por kjo është dhurata më e madhe që mund t'i bësh dikujt, një kujtim i bukur. Kjo është dhurata më njerëzore, të mos e lësh tjetrin vetëm në përvojën e vet, po të jesh aty me të. Dhe ndoshta kaq mjafton. Unë ju uroj gëzuar vitin e ri. Shihemi në datën 5, dëgjohemi më saktë në datën 5 janar. Kalofshi bukur.